Glikot e përmetit janë të famshme ndër vite për cilësinë dhe shumëllojshmërinë e tyre, por në ditët e sotme garantimi i tregut të shitjes është mjaft i vështirë. Sipas pronares dhe teknologes në pushnishten e prodhimit të glikove në përmet Odeta Nansi, është arritur që ky prodhim të tregtohet me shumë vështirësi në qytetet të ndryshme të Shqipërisë, si Tiranë, Durrës, Vlorë, Fierë, përmet dhe Gjirokastër, ndërkohë që synohet një marketing më i gjerë. Po sipas saj, këto gliko kanë ndërhequr mjaft emigrantë shqiptar, të cilët i preferojnë shumë dhe i marrin në vendet ku ata jetojnë dhe punojnë, duke mundësuar njohjen e tyre edhe jashtë kufijve të Shqipërisë. Aktualisht, qeveria është duke kthyer vëmendjen tek prodhimi vendas dhe mundësia e tij për të kaluar kufi në standardet e duhura, por për biznesin e vogël, thyerja e kufive është gati mision i pamundur, për këtë arsye kërkohet mbështetja e autoriteteve për t'i dhënë shtys prodhimit të pakrahasueshëm, jo vetëm të glikozës përmetare, por çdo produkti shqiptar. Përmeti nuk njihet vetëm si qyteti luleve, i sazeve, i verës dhe i rakis, por edhe si qyteti glikove tipike dhe unikale, që vetëm në këtë tref dihet si prodhohet. Ato janë të disa llojeve, si glikoja e arës, e fikut e egër, e kumbullës, qershis, kajsis, portokallit, shalqinit e të tjerë, të cilat prodhohen sipas sezoneve, ndërkohë që lënda e parë për prodhimin e tyre vjen nga krahina e përmetit. Gjithkush që viziton këtë qytet nuk mund të largohet pa provuar dhe shijuar glikot karakteristike përmetare.